Spo shkohen shkoll, ishte matëja e marshit protestues që mbajtë një grupin nxënësve në komunën e Ferizajt. Albin Ramadani thot publikisht kërkesat të nxënësve që si pas syre janë të drejta që po ju mohohen. Spo shkohen shkoll! Spo shkohen shkoll! Sepse zëri ju nuk përqohet. Sepse zëri ju nuk përqohet. Sepse çdo vendim për neve merret pa neve. Me neve, pa neve. Me neve, pa neve. Kur ne duam të flasim, duhet ta ngrisim dorën. Kur ne kërkojmë respektimin e drejtave tona, na fyen, godasin, edhe ngacmojnë. S'po shkohen shkollë. S'po shkohen shkollë. Sepse kur ne ankohemi, na akmerën me fuqinë e notës, edhe na kërcnojnë me humbjen e vitit. S'po shkohen shkollë. S'po shkohen shkollë. S'po shkohen shkollë se askush s'po na mbron. S'po shkohen shkollë se askush s'po na mbron. S'po shkohen shkollë. S'po shkohen shkollë. Sepse në shkollë na përvozin mirëqenjen dhe nuk na japin kujdesin që e meritojmë në shëndetin ton fizik dhe në shëndetin ton mendor. Rrezikojmë nga ndotja dhe nga papastërtia. Në shkollë nuk i kemi as kushtet elementare dhe bazike për edukim. Nuk kemi karriga, s'kemi banka, nuk kemi ujt peshëm, nuk kemi dritë dhe ajër të mjaftueshëm, nuk kemi shujta ushqimore, nuk kemi tualetet mirëfillta dhe nuk kemi siguri as në shkollë, as në rrugë, as kërkon. Nuk po shkohet në shkollë! Nuk po shkohet në shkollë! Madje edhe njëra nga nxënëse që ishte bërë pjesë e marshit protestues, shprehet se përballen çdo ditë me kushte jo të mira të mësimit. Që po raqet edhe në gjatë fjalimit, kjo organizim ka ardhur për shkak se kemi pas ankesa të shumta gjatë për cilësinë e arsimit në Kosovë. Tu fillu prej drejtës elementare ku për me u shpreh fillimisht duhet me ngrit dorën, e pastaj varësisht nga opinioni yt, cenohesh me bullizëm fillimisht nga profesorat, pastaj nga nxënësit edhe forma të ndryshme të arsimit. Siç u tha edhe më herë, në Kosovë përgjithsisht nga ndërtimi infrastrukturor, po edhe ashtu edhe ai organizativ. Për shkak të kësaj mungese të parasyshme, ne kemi fillu edhe kemi organizu këtë marshe. Kemi marrë këtë marsh në formë në iniciativë shoqërore, nuk është se bazot në për ankesa personale, pra ndaj kjo, ajo që nga ka shqetsu ma shumë është problemet shoqërore të cilat i kemi hasë në shkollë. Se cila për atyve ka pas një bazë dhe se cilat për atyve na i hasim në jetën tonë të përdeqme, të fillu ato të cilat na përhasim zakonisht në përorët fërësimore, të fillu për orës parja vazhdimisht dhe në më të tjeshme. Është një periudhë e gjatë shkollore e cila na shfaq në pengesa të ndryshme. Nuk kemi psikolog në shkolla. Kina mungesë të librave, kina mungesë të objekteve shkollore, nuk kina kushtet përshtatshme në objekte shkollore, nuk kemi mjetet nevojshme, nuk kemi kabinet, nuk kemi kabinet praktik, edhe nuk kemi libra. Ky marsh protestues nga ana e nxënësve është mbajtur në të gjitha komunat e Kosovës.